Mirë mëgjesi mish, sot kemi disa ushtrime barku, unë i nisa pak para, por që do i fillojmë prap nga fillimi. Do bëjmë pak zjatje të muskujve të barkut dhe një nxemje të shkurtër dhe bëjmë i gati të fillojmë. Kemi bërë dhe herë të tjera nxemje për barkun, bëjmë pak zjatje para, mbushim me frymë, zjatim i mbrapa, zjatim i pak nga e majta, e djathta, tani do ngrojmë dhe pak mesin, sepse të duja punojnë me njëra tjetërën, kështu që është mirë t'i kemi të ngrojura, si që jemi këtu, zjatim i lartë, 3, 2, start, 1, 2, 3, ngrem këmbët mbrapa dhe i kemi gjithë kohës të kontraktuar, gjithashtu dhe mesin dhe biset dhe shpina. Jepi, 4, 5, 6, qëndrojmë pak lartë, 7, ulemi me kujdes, 8, 9, 10, qëndro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ok, qëtëso. Mbushim i pak me frym dhe kalujem të kushtrimi tjetër. Si që jemi këtu, duart mbrapa, zjatëm i lartë. 1, 2, 3, 4, kurqohemi, e nxjerrim frymën, 5, 6, 7, 8, 9, ok, zjatemi pak lartë, mbushem me frymë, zjatemi mbrapa, ok, në që se ndjeni gati dhe jeni gogjatë ngror, mund të fillojmë, që se nuk ndjeni akoma të ngror mirë, mund të i përsërisni edhe dy herë të tjera ushtrimet. Unë po kaloj të kushtrimi i radhës. Atërë, si që jemi këtu, këmbët të imbajmë në 10 gradë, duar të i shtrim brapa, dhe i prekim këtu mbrapa me njëra tjetërën. Jepi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pulso pak para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qëtëso, mbushemi me frym, do demonstroj dhe ushtrimin tjetër dhe të dyja këto do i kombinojmë me njëra tjetërën. Ok, tani është njërë tjetëra. 1, 2, 3, 4, 5, shumë mirë, 6, 7, 8, nxire frymën, ok, qëtëso, mbushu me frymë, këto ushtrime do i bëjmë për 5 minuta, 30 sekonda punë, 20 pushim, duke i kombinuar bashkë. Pa pushim njëra pas tjetërës, mbarëm me të parën, dhe kalem të e dyta për 30 sekonda, pastaj bëjmë 20 sekonda pushim. Ok, kalem të kushtrimi radhës tani, kjo është pak më ndërlikuar. Këmba e djathë është mbledhur, tjetëra është e shtrirë, edhe e tërheqim lartë, prekim e mbryllë gjurin, jepi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, bushu pak me frymë, bëjmë i gati, kalim të këmba tjetër, jepi. 1, 2, 3, 4, 5,
6 7 8 9 10. Ok, qetësohemi. Të ushtrim ne do e bëjmë 4 herë me nga 40 sekonda punë edhe 20 pushim. Mbushim me frym edhe kalojmë tek ushtrimi fundit që do bëjmë. Është plank, të cilin do e bëjmë 3 deri në 4 herë me 40 sekonda deri në 1 minutë punë. Atëherë plankun e kemi bërë dhe herë të tjera. Vendosim brylat drejt, koka gjithashtu është drejt, mesin e fusim brënda, qëndron drejt, edhe është jo këtu, në këtë formë, dhe trish drejt komplet. Okej. Mundojmë të qëndrojmë më shumë se 30 deri në 40 sekonda, kush është më mirë, mund ta bëj edhe 1 minutë. Okej. Qetësohemi. Mbushim me frym. Këto ishin ushtrimet e sotme. Unë do kaloj pak në stretch. Kështu që bashkë, jemi herën tjetër dhe nga unë Sona, miru pafshim.